Emigracioni zbraz shkollat në Shqipëri, regjistrimi i ndarësimit ra me 4.1%. Numri i nxënësve të regjistruar në shkolla shënoi rënje të shpejtë në vitin shkollor 22-23, duke reflektuar paksimin e popullsisë nga rënja e lindjeve dhe emigracioni i lartë. Instat raportoi se në vitin shkollor 22-23 u regjistruan ndarësimin zyrtar 554.222 nxënës dhe student, një ulje prej 4.1% krahasuar me vitin shkollor 21-22. Në vitin 22-23 u regjistruan ndarësimin zyrtar 554.222 nxënës, pra një ulje prej 4.1%. Në vitin shkollor 2022-23 u regjistruan ndarësimin e mesëm 95.825 nxënës, duke shënuar një ulje prej 7.4% krahasuar me vitin e kaluar shkollor. Kjo si rrjedhoi e emigracionit mjaft të lartë nga Shqipëria dhe të uljes së ritmit të lindjeve. Me raportin nxënës për mësues, ndarësimin e mesëm është 11.9, ndarësimi publik 9.3, në atë privat.